Inxhinierët e ekipit të Ferrarit në Formula 1 janë bashkuar me ekipin e Institutit Italian të Teknologjisë për të zhvilluar një ventilator më të mirë dhe ja kanë dalë në vetëm 5 javë. FI5 merr kështu emrin nga organizatorët dhe i gjithë ekipi i angazhuar për të realizuar një prototip tërësisht funksional. Sipas ekipit që e prodhoi, ky ventilator është bërë nga materiale të cilat gjenden kollaj dhe është në gjendje të optimizojë konsumin e oksigjenit, si dhe të përdoret me disa koka të ndryshme për pacientë ndryshëm. Një ndër të veçantat e kësaj pajisje është ajo se është në gjendje të punojë jo vetëm me maskat jo invazive, por edhe me maskat e plota apo helmetat, shprehet doktor Marco Maggialli, i cili punon te Instituti Italian i Teknologjisë në robotik. Ai shtoi ndër të tjera se në mënyrë që të mund të punohet me këto lloj pajisjesh, u desh të krijohej një algoritëm i posaçëm kontrolli në mënyrë që të mbikëqyrej sasia e oksigjenit që kalonte brenda këtyre maskave. Inxhinierët e Ferrarit dizajnuan pjesë mekanike dhe pneumatike, ndërkohë që specialistët e Institutit të Teknologjisë ato elektronike si dhe softwarein. I gjithë projekti së bashku me softwaret përkatës është lëshuar online falas, në mënyrë që çdo kush në botë të ketë aksese të mund të realizojë vetë projektin.